Të dashur bijtë të Shqipërisë së sotme, jam kthyer sot nga qetësia e yjeve dhe nga eshtja e liçenit tim për t'ju folur juve të rinjve që mbani në duar fatin e vendit tim të dashur. Në jetën time kam shkruar për dashurinë, për atë dheun, për natyrën, për shpirtin e njeriu, sepse besoj se këto janë pasuritë që nuk vyshken kurrë. Mos u largoni nga fjala, nga libri, nga ndjenja e thellë. Në një botë që lëviz me shpejtësi, mos harroni të ndaloni dhe të dëgjoni veten. Fjala është dritë, dashuria është dritë, dija është dritë, dhe ju jeni drita që ndriçon të ardhmen e këtij kombi. Mos e humbni hendrën, mos e shkelni dëmshurinë, ruani rrënjët tuaja, shpirtin dhe fluturoni lart, si zogjtë që përshëndesin mëngjesin e poradecit tim. Shkruani, krijoni, guxoni, mos keni frikë nga ndjenja, sepse vetëm ai që ndjen jeton me të vërtetë. Nga Lazgushi me shpirt, për ju me shpresë. Nëse më lejoni, a mund të përshëndes dikë të veçantë? Bijat e mia, ju nuk jeni vetëm vazhdimi i qenies dhe i gjakut tim, por dhe krenaria ime. Tek ju shoh nga larg këtu ku jam me syesh, lumturohem së bashku me nënën tuaj. Ju jeni frymëzim, thesare që mbeten me shpirtin. Ecni përpara me dritën e mendjes, me butësinë e zemrës dhe kurrë mos harroni që ne jemi pranë jush. Në çdo fjalë, në çdo varg, në dritën e diellit dhe të enës, në çdo val liçeni. Me mall të pashuar, baba juaj Lazgushi.